Sot është dita e fundit e bojkotit të avokatëve dhe dhomave të avokatisë në qytetet e ndryshme të Shqipërisë, ndaj sigurisht hartës së re gjyqësore, por do të ketë edhe dhëna të tjera që do të dalin, mbi gjitha dhe masat të tjera që do të merren nga ana e dhomave të avokatisë. Mirëpresim dy përfaqësues par excellence të tyre, është avokati Altin Goxhaj dhe avokati Ermal Hamadaj. Mirëmëngjes të dyve, mirëseerdhët. Përshëndetje, kënaqësi që ju kemi. Si që dhe Flavio, 4 ditë të jashtë zakonshme, jo vetëm për komunitetin e avokatëve, po për të gjithë ne, kemi parë edhe, le themi, publikun e gjërë, ka sjellë suri televizion, në reagimet e ti kundra kësaj vendimit të KLG-s. Po si ka qënë kjo javë, qëfar soli dhe qëfar do bëni mëtej në rrasë se nuk keni pasur asnjë lloj përgjigje? Fillojmë me avokatin Goxhaj dhe më pas me zotin Hamataj. Në fakt, ne avokatët kur na pyesin për këtë çështje, duhet të kemi përgjigje sa çfarë bëmë, çfarë po bëmë, çfarë do bëjmë, po me sinqeritet ja u them, nuk kemi asnjë përgjigje se asçi kemi thirrur ne grevën, e ka thirrur kryesia e dhomës avokatëve, siç ka dashur ajo, siç e ka menduar ajo pa pyetur kërkënd, se po të na kishte pyetur ne do të kishim bërë atë grevën e vërtet, atë që nuk paraqitet aske masat e sigurisë. Aty ku bie sistemi, aty ku rrëzohet sistemi. Altin, do ma lejosh i batut aty... në mes përgjigjes tënde? Po. Një tjetër po. Protest që nuk të pëlqen, Altin? Jo, jo. E kisha se është e butë, shaka, më shumë se shduhet. Okay. Se po të më kishin pyetur mua, u kisha thënë që ne bëjmë 3 ditë, 4 ditë grev paralem ruse, jo grev të mamë. Ama, kur bëjmë grevën të mamë, ta din që ne nuk paraqitim aske masat e sigurisë. Se po të mos paraqitesh aske masat e sigurisë. Bie gjithë sistemi se dalin gjithë nga paraburgimi. Dhe më thënë, ajo është ma, ajo është fuqi, ajo është forcë, se e futë sistemin krizë. Pra, po të ishte për ne, kishim shkuar atë dasaj. E dyta, unë nuk e di fare se qarë të bëhet, s'kam nga ta di, s'ma ka thonë kush, s'ka kush të ma thotë. Sepse janë një grupi vogël njerëzi që marrin vendime dhe thonë të bëhet kështu dhe ashtu. Sepse në base duhet ishte botuar dhe një, se tush deklarate plot që thoshte, 3-4 ditë janë paralajmëruese, pas paralajmëruesit do të bëhet një tjetër, dhe në fund fare do bëhet një e madhe që nuk paraqitemi fare. Pra, në aspektin teknik të organizativ të protestës, unë mendoj, apo të greves për e quaj, unë mendoj që ne jemi shumë dobët në raport me atë që duhet bëjmë. E dyta, ne gjithë avokatët jemi turpi Shqipërisë, përfshim muaj pari e gjithë tjerët, sepse ne kemi një dhomë avokatësh që s'na ka mbrojt kur, zdit në mbroj, a, mi fjallë, kur ne s'mbroj vetën tonë, në avokatë që duhet të bëjmë tjerët, na, mi fjallë, ja zëk në qoftë, më kupton, kur s'kemi të zëtë për mbrojt vetën, kur s'kemi zë, kur s'kemi fuqi, në dhe nështë, kur ne dalim të mbrojmë popullin, dhe pasaj thejmi s'mbrojmë të vetën, dhe kur ti se i zotit vetës tate, si do mbrojsh mua. Dhe avokatët vërtet që janë për trupin e zotit, se kanë dhomën, se tush, më inexistente që mund të ekzistoj. Edhe kjo reforma hartës, gjysore, edhe kjo në fund fare është bërë pana pyetur, edhe kjo tregon se do të flasim pas pak për detajet e kësaj reformës të hartës gjysore, por ndërkohë të marrim edhe komentin e zotit Hamataj. Kam përshtypjen se tani do fillojmë ta dëgjojmë zotin Hamataj. Edhe të japim pak kohë kolegëve tanë të regjisë. Edhe njërë zotja madhe, ju lutem. Erdhëm për të folur për hartën gjyqësore dhe do më duhet tani të bëj avokatin e dhomës avokatisë. Po tashi e presim këtë nga një avokat. Mbroni të pambrojtshmen. E kuptoj kolegun, e kuptoj avokatin. Në fakt, problemi është këtu. Dhoma kombëtare e avokatisë, po them unë një si ose një prej antarëve të këshillit përgjithshëm edhe me cilësinë e kryetarit dhomës Pierre, për para më tepër se 20 ditësh jemi mbledhur, po ashtu është mbledhur edhe komiteti drejtues, dhe ka marrë këto masa, që para lajmërimi do ishte kjo protesta që përfundon sot, dhe në rast se nuk do ketë reagim, mund të shkoj, po themi, bojkoti edhe deri në një muaj. Por nga ana tjetër, kolegu duhet kuptoj faktin që nuk mund t'i bojkotoj masat e sigurimit, për shkak se ka një vendim të gjukatave jashtë Shqipërisë, zoti Goxhaj, që e trajtojnë si një cënim të rendit dhe sigurisë kombëtare bojkotin e masave të sigurimit. Dhe ne nuk mund t'a marrim përsipër që të dështojmë sistemin.
Në fakt ju keni të drejtë, ne kemi fuqinë për ta dështuar sistemin, ne kemi fuqinë që ata të parabugosurit të lënë dhomat e parabugimit, por kjo del pak jashtë asaj çka ne përfaqësojmë dhe çka ne duhet mbrojmë. Që nuk mund të dështojmë sigurinë kombëtare në këtë sens. Por sa i përket pasaj hartës gjyqësore, kundërshtimet e dhomës kombëtare te harta gjyqësore kanë qenë kryesisht tek gjykatat e apelit. Ndoshta një reform për sa i përket gjykatave shkallëve të para duhej, sepse nuk mund të ekzistonin gjykata rrethëshme nga një gjyqtar ose nga dy gjyqtar dhe të kishin staf administrative gjyqësore nga 10 apo 15 të tjerë. Nuk ka sens një gjyqtar dhe një gjykatë me 10 punonjës të tjerë, të cilët çfarë janë aty? Kështu që në këtë sens disa prej gjykatave shkallëve të para praktikisht duhet mbylleshin, edhe pse aty në fakt është bërë dhe aty janë bërë gabime sipas nesh. Një prej gabimeve sa i përket gjykatave shkallëve të para është fakti që do mbyllet gjykata e shkallës parë Lushnje. Gjykata e shkallës parë Lushnje nuk ka kuptim mos të funksionojë, sepse Lushnja së bashku me Divjakën dhe 9 apo 10 njësitë administrative kanë afërsisht 200.000 banorë. Dhe këtyre 200.000 banorëve praktikisht po u hiqet e drejta për të pasur akses në sistemin e drejtësisë. Duke e bashkuar të gjykatë me rrethin gjyqësor fier. Por kthehemi tek ajo që në fakt ka prekur masivisht jo pjesën jo vetëm komunitetin e avokatëve, por edhe njerëzit. Në fakt ata njerëz që e kuptojnë, mbyllja e 5 gjykatave të apelit. Mbyllja e 5 gjykatave të apelit, çka kolegjia të paktën me atë deklaratën e dieshme është treguar e sinqert. Çdo gjë që po bën, çdo veprim që po ndërmerr, po e merr thjesht vetëm për komoditetin e gjyqtarëve. Nuk ka parasysh asgjë tjetër. As interesin e qytetarëve, as aksesin e qytetarëve, por të paktën për herë të parë po e pranon se kjo po bëhet thjesht vetëm që gjyqtarët në të gjithë Republikën e Shqipërisë të kenë të njëjtën ngarkesë dhe të njëjtën kohë dhe shpejtësi gjykimi. Dhe për ata nuk ka rëndësi fare se fjala vjen gjyqtarët, qytetarët e Korçës tashmë nuk do të kenë një gjykatë apeli dhe duhet vinë në Tiranë dhe të paktën duhet bëj 4 orë rrugë ardhje dhe 4 tjera përkthim për një seancë gjyqësore. Për një seancë gjyqësore që në 70% mundësive ka gjasa që të dështojë në apelin e vetëm që do organizohet këtu në Tiranë. Po ashtu qytetarët e Përmetit, Sarandës ose rrethinat e qyteteve tilla si Dibra, Shkodra, të gjithë duhet të vinë në Tiranë. Dhe praktikisht nëse një proces gjyqësor në gjykatën e apelit minimalisht do zhvilloj 3 apo 4 seanca, pjesa e atyre personave që do i bjeri fatit vinë gjukatën e apelit, me shumë gjasa do duhet marrë një banesë me qera në Tiranë që të përfundojnë një proces gjyqësor. Dhe ajo që ka propozuar dhoma kombëtare në fakt, është qëndrimi i 3 gjukatave të apelit. Konkretisht ajo e gjukatës apelit Vlorë, gjukatës apelit Korçë dhe gjukatës apelit në Tiranë. Sepse në këtë sens, duke pas parasysh edhe gjeografinë dhe shpërndarjen, do ishte e mundur për të gjithë që të kishin akses dhe një gjykim të shpejtë. Këtu kanë qenë kundërshtimet e dhomës kombëtare të avokatisë. Dhe në fakt duhet kemi parasysh edhe një gjë. Ne jemi grup interesi, por harta nuk po bëhet as nga qeveria dhe as nga ne, i nderuar zotë Gojaj, po bëhet nga KLG-ja dhe për rrjedhoi harta patjetër do pasqyrojë interesat më të mëdha të KLG-s. Por ajo çka ne po bëjmë dhe për çfarë po bojkotojmë është që t'i bëjmë me dije Ministrisë Drejtësisë dhe Këshillit të Ministrave që këto pretendime t'i marrin parasysh, se në fund të ditës ata janë votuar për të menduar për qytetarin. Ndoshta KLG-ja shikon veten e vet, por Ministria e Drejtësisë dhe Këshilli i Ministrave duhet ta shikojnë pak më gjerë këtë problematik. Historia ka treguar zoti Hamataj që këto nuk janë nisma sui generis të këtyre organeve që presupozohet jenë të pavarura, por kanë qenë përgjithsisht shërbëtor, shërbyes dhe në shërbim të politikës dhe interesave të saj. Aktualisht, zoti Gojaj, ka një shqetësim dhe një pranim në fakt të kolapsit për shkak se vetingu i ka lënë gjykatat pa trup gjyqësor dhe është bërë dhe ky reformatim. Ndërkohë do të ketë akses tek dosjet e qytetarëve një organizëm tjetër që nuk ka lidhje me mandatimin, do të jenë studentë apo diplomuar ato që do të asistojnë gjykatësit. Keni besoj informacione për këtë pjesë të gjës? Më drejtoni mua? Po, patjetër. Atëherë doja që ta bëja një parantezë raport me avokatin e kolegu tim, raport me dhomën e avokatëve. Doja t'i kujtoja një detaj që ne ndajmë dy qëndrime kretë të kundër ta në raport me çka përfaqëson sistemi gjyqësor në Shqipëri, me çfarë është një gjykatës dhe nga varet i sistemi drejtësisë. Në këtë vështrimin tim dhe jo vetëm timin, edhe nga eksperienca e shumë kolegëve tanë, ne nuk kemi më gjykatë siç kishim dikur, ne kemi në punë civil qeverisë.
të gjitha gjykatat e Shqipërisë në hartën e re, finale, atë finalen fare, se kjo është reformë dhe reforma është një proces. Pa jo, kur mbyllet procesi, do ketë vetëm një gjykatë dhe quhet kryeministria. As apel, as shkallë parë, as rrethësh, as gjë, as ndarje. Në Shqipëri nuk ka më gjykatës. Të gjithë varet nga piramida. Po kjo piramidë nuk është kolegjore sipas kolegut tim, i cili referohet ligjit, unë po i referohem se thosh finales së ligjit, atë qëllimit të ligjit, finales së ligjit apo më saktë vetë reformës Soros në drejtësi. E cila ka pasur synim që në fillim që të kalohet në kolaps nëpërmjet vettingut. Duke kaluar kolapsin për vettingut, bëhet reformimi i hartës gjyqësore. Duke bërë reformimi i hartës gjyqësore dhe bëhet një përqendrim i plot, arrihet finalja që të kemi vetëm një gjykatë në Tiranë që do të jetë mas 5 vjetësh online biles, asnjë asnjë do shkojmë aty, thjesht mund shkojmë na gjë në email nga shtëpia që do ketë konceptin e mbrojtjes apo të Zoomit. Se ardhmja që këta ndërtojnë është një ardhmje që është një zyrë avokatie e Albanisë. Kështu do të përfundoj gjithë sistemi siç e kanë nisur këta dhe siç e kanë pas qëllimin që fillim. Dhe unë doja të kujtoja që është, si thosh, e turshme se si në Shqipëri gjithë mediat, është e turshme në Shqipëri se si gjithë narratorët, avokat, ekspert, analist, kanë heshtur për faktin se kush po e bën këtë kolaps të drejtësisë, sepse në kundërshtim me kolegun do kujtoja, që është shumë e rëndësishme, që ai referohet gjykatave të apelit kur sulmi referohet dhe gjykatave të faktit. Pse? Sepse ne duhet kemi parasysh dy elemente bazë. E para, interesin e grupit interesit që janë avokatët dhe dhoma avokatisë kanë përgjegjësi si për Altini këtu në Tiranë, edhe për atë avokatin që është në Lushnjë, dhe atë për avokatin që është në Mat, të cilët kanë jetën, familjen, shtëpinë, biznesin dhe kanë në bazë të sigurisë juridike kanë ngritur një investim që është pozicioni profesional dhe kanë zgjedhur të jetojnë në Mat për shembull, ku Mati do mbyllet si gjykatë. Dhe mos harrojmë, kemi dhe mbi gjitha qëllimin e vetë drejtësisë, që është qytetari. Qytetari i Matit apo qytetari i Lushnjës do të lëvizin, do të zhvendosen tashmë nga qyteti i tyre për shkuar qyteti për të marrë aksesin minimal drejtësi që gjykata e shkallës së parë. Tani këtu çështja është që ne në fakt nuk kemi këtë projekt punë teknike, zyra, distanca, shtëpia. Në fakt kjo ka të bëjë me agendën Soros për shpopullimin e Shqipërisë. Procesi i zbrazjes Shqipërisë nga gjykatat është proces i përmenduar, i përorganizuar që në vitin 2013, kur është nënshkruar një kontratë midis qeverisë shqiptare dhe Institutit Center for International Development në Harvard University, themeluar nga Sokrates Kokalis dhe Lenis Papurias, i cili është projekti që quhet Agenda Soros për rënimin, falimentimin dhe shpopullimin e Shqipërisë dhe synonte pikërisht këtë ditë. Dhe kjo pjesa e zbrazjes rrethëve nga gjykatat është pjesë e shpopullimit. Largohet të gjithë nga fshati, shkojnë në qytetet periferike. Nga qytetet periferike në qytetin qendror dhe këtu si stacion refugjatësh largohen në Europë pasi bëhet jeta e pamundur. Edhe kjo është pjesë e kësaj linje. Unë doja të kujtoja kolegut që dhoma avokatisë nuk ishte referuar në asnjë çast rolit të Fondacionit Soros për ta hartuar, për ta realizuar dhe për ta bërë këtë hartë gjyqësore. Pjesë të programit saj për shkatërimin e sistemit drejtësisë me vettingun, që është procesi më shkatërues që ka parë në vend botë, të një sistemi drejtësie për kolapsin që ka hyrë, që nuk bëhet më, është shkatërruar totalisht, se ju e dini, gjykatën e lartë janë 45.000 dosje, në gjykatën e apelit nuk dihet sa është numri i dosjeve. Dhe njerëzit thonë ka dështuar reforma drejtësie. Kjo është reforma më e suksesshme e shkatërimit drejtësisë. Është reforma e shkatërimit, nuk është reformë e bërjes drejtësisë. Ndaj dhe unë do t'ju kujtoj që pse nuk shprehet askush në Shqipëri për rolin e Sorosit, arsyeja është shumë e thjeshtë, sepse vetë dhoma avokatis kontrollohet totalisht nga Fondacioni Soros. Hë, Mata, keni një replik? Po mora vesh që edhe unë kontrolloj kam nga Sorosit, pak nuk e dija deri. Jo, dhoma, ti nuk e vendimarrse, nuk je ti që e marr për si të thënë. As hartën, as reformën, ti je një person që punon avokatin. Po brom, as gjeti. Zotja Mata, në qëpëse nuk keni, kam një pyetje për ju. Po. Atëherë ju thatë pak më parë që nuk duhet sunuar nëse do të ketë një grev të ardhshme, apo protest të ardhshme, masa e sigurisë nga avokatët, pra duhet të ruajtur, nuk duhet shkuar për tej, duke qënë se kërcënon sigurinë kombëtare. Ndërkohë që harta e re është një, le të themi, kërcënimi hapur drejt aksesit, sa i takon aksesit të popullatës në drejtësi, që çon në kërcënim të paqes sociale, apo jo? Tani nëse do t'i merrnim në balancë këto të dyja, sepse do shkonin njerëzit drejt vetë gjyqësisë. Nëse do merrnim sigurinë kombëtare dhe
paqen sociale, nga cila do t'hiqni dorë? Nuk e dëgjoj. Më dëgjoni tani? Jo, me probleme. Edhe një herë lutem? Po. Nuk mund t'ia vish një dhomës kontare dhe avokatëve. Nuk e kisha me dhomën, e kisha me përgjithsisht. Petkun për të mbrojtur stabilitetin, rendin dhe qëndrueshmërinë për hartën. Mua ajo që ka më bën përshtypje dhe që e shikoj që në asnjë media nuk po përmendet është fakti pse nuk sensibilizohen të paktën qytetarët ta kuptojnë që kjo që ne po bëjmë nuk është për komoditetin ton. E ka bërë syri televizion disa herë gjatë kësaj jave dhe qytetarët janë shumë të shqetësuar por nuk dinë çfarë të bëjnë realisht. Qytetarët ndoshta janë të shqetësuar por nuk po bëjnë asnjë organizim në kuptimin që t'i dalin dhe ta përkrajnë këtë që po bëjnë avokatët, por po e quajnë si një protestë të borgjezisë, si një protestë të personave që se shkoj, dikush është problemi, është hapur imazhin e qytetarëve që ne jemi problemi. Pra ata nuk e kuptojnë që ne nuk jemi problemi. Ne jemi aty për shkak se duhet përfaqësojmë ata në problemet që kanë. Por dhoma e avokatisë apo dhoma kombëtare nuk mund ta bëjë vetëm me këtë kundërshtim për hartën. Sepse me të drejtë zoti Goxha i thotë që ligji thotë ndryshe dhe praktikisht kjo legjë është ndryshe. Por problemi është që këta njerëz duhet ta kuptojnë që nuk kanë votuar këtë legjë. Këta njerëz kanë votuar për vendimarrje Këshillin e Ministrave dhe duhet ushtrojnë presion te Këshilli i Ministrave nëse e shikojnë që po urriskohet dhe po ucënohet e drejta e tyre për të pasur një akses në lokat. Por nga ana tjetër, pjesa që duhet të bojkotojnë masat e sigurimit, unë ua thash dhe po ua them sërish. Masat e sigurimit cënojnë rendin, sigurinë kombëtare. Po mirë, aksesin në drejtësi nuk cënon paqen sociale sepse njerëzit do shkojnë do vrasin njëri tjetrin, domethënë. Nuk është sociale, paqja sociale është një koncept jo ligjor. Rendi kushtetues. Po as pasojë mungesës së aksesit në drejtësi, paqja sociale, as mungesë. As pasojë. Fal. Të lutem. Paqja sociale është një koncept jo i parashikuar në ligj. Paqja sociale, mungesa e saj mund të vijë nga një sër veprimtarish. Në rastin konkret, nëse njerëzit e kuptojnë se paqja sociale e tyre po prishet nga ky planifikim ose parashikim për hartën gjyqësore, nuk mund na lënë vetëm në atë çka ne po bëjmë. Por mos na kërkojnë ne që të vendosim në shina paqen sociale, sepse ne në radhë të parë përveç se avokat jemi jurist dhe si jurist ne e dim shumë mirë që nuk mund cënojmë rendin dhe sigurinë kombëtare. Sepse kjo është vepër penale. Okej. Ndërkohë, zoti Goxhaj, në këto parashikime të tuaja ogurzeza dhe her pas here të qelluara, le t'ja lëm rastësisë qëllimin e parashikimeve. Cili është hapi tjetër pas hartës gjyqësore? Sa i takon dhe asaj që përmendëm në fillim, aty projektit të famshëm të sajtit që do asistoj gjykatësit në vendimet e tyre, që do thotë gjitha dosjet e qytetarëve do të jenë duart çuditshme organizata shoqëritare. Unë jam i bindur që dhoma avokatëve është në kontrollin e sorsit edhe sepse hesht për këtë fakt që ju sapo that. Heshti për hartën gjyqësore. Unë këtu kam dokumentin, kam spotin televiziv që ka prodhuar Fundacioni Soros këtu 2 vjet përpara, që i thoshte që i bënte presion KLG-s se nuk bën hartën gjyqësore. Ne kemi 5 muaj në përtakime që organizon KLG-ja duke kundërshtuar. Si mund na thoni heshti? Ka dy mënyra të bëjit avokat. Një mënyrë është të bësh sikur e bën avokat, një është ta bësh tamam. Fakti që u heshtni për këtë punë. Po tani nuk mund të futesh edhe në gjendjen tonë të parë, po e bëjmë gjasma, po e bëjmë seriozisht. Ne kemi bërë çdo gjë të mundur, hajsa na jep akses ligji për të bërë. Unë jam këtu sot në vitin 2022, jam në muajin qershor, të folur publikisht live përballë një përfaqësuesi të dhomës avokatisë. Hera e parë në kushtin e disa vjet. Pse unë nuk kam të drejtë si avokat të bëjmë pjesë e këti procesi, sepse unë flasë për Sorosin dhe për këtë dokument që kam këto. Ta shtregojmë pa këtë dokument. Sepse harta gjyqësore të avokatëve të marrë pjesë. Vetëm pa mbi vendosje. Pa mbi vendosje. Nuk ka asaj që ata grupohen. Dhe në rastin konkret është prezantuar dhomës kombëtare të avokatisë. Nuk mund që KLG-ja të vijë individualisht të thotë juve apo secilit avokat. Ja, kam të ju, se kam të ata. Ata janë rregull. Ata janë shumë në rregull, dha. Ata janë njerëz të Sorosit. Kam plan të shkatrojnë Shqiprinë, të shkatrojnë Shqiprinë punë e tyre. Unë e kam kërë njëfër të dhomës avokatisë që e keni këthyre këtë proces, një proces të mbyllur, si që duan ata, dhe nuk flisni për Sorosin, si që duan ata, sepse ju e keni qenë pjesë i dhomë avokatije, avokati kryesori, kësa reformës shkatrimit Shqiprisë, dhe do të mbani përgjësi, jo ti si individ, po si dhomë avokatije, si turp historik,
20 vjet, 30 vjet, 50 vjet. Vazhdo histori. Goxha, vazhdo me videon. Tutëm. Kjo video, kjo video është prodhuar nga Fondacioni Soros. Okej. Dhe në këtë video, në këtë spot zyrtar, i thuhet pikërisht kolegjës, pse ti nuk e miraton hartën gjyqësore. Në këtë spot del vetë emri Fondacionit Soros, që thotë se e financoi unë këtë spotin. Kjo është bërë në vitin 2021, në janar, dhe është bërë edhe në vitin 2020, dhjetor 2020. Janë dy spotet në ndryshme që shpjegojnë. Ka që i shikoni pak Fondacionin Soros i logo, që e ka këtu. Okay. Shikoni pak e lutem. Po. U duk për një moment. Janë dy spotet të cilat shpjegojnë tekstualisht përse këta duhet bëjnë urgentisht dhe s'po e bëjnë dhe duhet ta bëjnë patjetër dhe po dëmtojnë reformën që s'po bëjnë hartë e re gjyqësore. Tani çfarë ka nevojë Shqipëria për hartë e re gjyqësore? Sistemi i drejtësisë Shqipërisë nga veri në jug bazohet në një sistem që çdo rreth gjyqësor duhet ketë një gjykat. Dhe kjo ka të bëjë me faktin që nëse ti ke 10 fëmijë, nuk do të jesh fëmijë pa shkollë, ke detyrim të çosh mësuesin. Pas do mbyllësh shkollën se ke vetëm 10 fëmijë. E shteti do paguaj para më shumë për të mbajtur fëmijët në shkollë. Njëta gjë katët. Dhe nëse avokat kemi hanë në shtetit, se si do marka shtetit buxhet për të majtur gjykatës të rreth, do t'ja bëja këtë punë, ka për detyrë. Por koncepti është që këtu kene, ne kemi sistemin e kapur vla, totalisht nga aja ke zhëja. Ata juristët, që më falë, se si quaj do t'as juristë, këta militantët e Fondacionit Soros që rekruton Delina Fico, gruaja e ministrit brendshëm, në projektin e USAID-it dhe Fondacionit Soros, që do kontrollon se të mia dhe të kolegut tim në gjykatën e lartë, është një tmerr i padëgjuar që as komunizmi se ka bërë dhe as kush se ka guxuar ta mendoj se mund ta bëj. Dosjet tona do trajtohen nga ushtarët ose më saktë rekrutuarët militant të Fondacionit Soros që rekruton Delina Fiso që i marrë nga Partia Socialiste. Ata do gjykojnë dosjet tona, kupton ku kemi arritë. Ka rënë totalisht sistemi, por në fakt sistemi nuk ka rënë i Soros, ka rënë sistemi avokatis, e para nga ka rënë moralisht, nga ka rënë ligjërisht. Edhe jemi në detaje, cilët do të jenë ata që do gjykojnë dosjet e shqiptarëve dhe pse jo gjykatat? Më na e shpjegoni pak këtë pjesë. S'është edhe ky projekt? Ata kanë me ditë legjislacioni shqiptar parashikon që gjykatësi mund të ketë ndihmës gjyqtar. Ndihmës gjyqtar ka një proces rekrutimi ligjor që këta kanë shmangur, kanë marrë militant nga rruga që bëjnë punën e ndihmës gjyqtarit dhe gjyqtari vendos mbi raportet që bëjnë këta ushtarët për katës. Por mos harrojmë diçka tjetër. Kjo gjykatë që është tash e lartë, po vepron si një mekanizëm që spastron nga 3-4-5.000 dosje me një vendim të vetëm. Më dëgjoni pak. Nga 3-4-5.000 dosje me një vendim të vetëm. Vetëm para pak kohësh, në heshtjen e plot të gjithë dhomës avokatisë, gjykata e lartë ka rrëzuar totalisht mekanizmin e afateve në atë që quhet ligji shpronësimeve. Ka marrë rolin e gjykatës, më falni, ka marrë rolin e parlamentit gjykata e lartë. Dhe këta heshtin këta ata dhomës avokatisë. Gjykata e lartë bën që të rrëzojnë të gjitha vendimet e që janë fituar apo gjitha proceset që janë gjyqësore të të gjithë shpronësimeve të Shqipërisë duke interpretuar në mënyrë kundralishme dhe duke shpikur si ligjbërje veten, për të thënë që 30 ditë që bëhet nga fitoria zyrtare për shembull e shpronësimit shtëpisë tënde do ta prishim shpinën do ta shpronësojmë hyn në fuqi ditën që bëhet fitoria zyrtare. Do të thotë që un jam shpitime si qytetar, pas merr rizafi për ta marrë vesh që ka emrin tim brenda, që do mprishë shtëpia ime usdori për ditë, ke dhon ke e Albania të shof, do ma prishin shtëpinë mua apo do ja prishin shtëpinë komshiut. Dhe këta heshtin, pse? Se sistemi është i tillë, kanë kapur avokatët dhe heshtin avokatët. Enver Hoxha e ka hequr avokatin në vitin 1968. 24 vjet ka qenë avokatia në Shqipëri. Por si e bën kur erdhën komunistët? Që avokati bënte sigurisht avokat. Këtë po bën dhomë avokatisë. Absolutisht e frikshme, por ndërkohë, zoti Amate, a do tjetë vetëm harta gjyqësore shqetësimi juaj në agendën? Momentalisht është harta gjyqësore, pastaj më mbrapa mund ketë edhe veprime të tjera që kanë bëjë ndoshta edhe me draftin që po përgatitet për mënyrën e taksimit profesioneve të lira, por kjo do të mbesi një momenti të dytë sepse jemi akoma në kushtet që kemi të bëjmë një draft dhe asgjë nuk është çuar për miratim. Ndoshta është dhe ajo një pjesë që na prek jo vetëm ne si avokat, por gjitha profesionet e lira. Por në fund të ditës mua mbet qefi vetëm për një gjë në këtë mes që kur themi profesionet e lira, jemi gjithmonë ne që reagojmë. Dhe kjo për t'i thënë zotit Goxha që ne nuk po bëjmë gjasme duke bërë avokatin. Ne po e bëjmë realisht atë sa na jep të drejtë ligji për të kundërshtuar me aq sa mundemi dhe nuk është në dorën tonë ana i marrim parasysh kërkesat apo jo. Ne vetëm të kemi të drejtë.
të kërkojmë dhe të protestojmë që të realizohen të drejtat tona. Të tjera pasaj Zoti Gojaj, unë nuk e di, i ka Fundacioni Soros, i ka qeveria apo i ka kolegjeja. Kjo është diçka që del jashtë, me edhe avokatëve kanë përshtypjen, përveç se ju është nderuar që ndoshta keni informacione më shumë dhe mund të flisni për atë pjesë. Por unë kufizojmë deri këtu. Dhoma kombëtare e avokatisë këtë bojkot e bëri paralajmërues dhe me paralajmërim do të ne kuptojmë që në një të ardhme shumë të afërt mund të kemi një bojkot me afate më të zgjeruar. Jo vetëm sa i përket vetëm hartës gjyqësore, por tash edhe draftit për sa i përket mënyrës taksimit të profesioneve të lira. Dakor. Kam një pyetje në fakt të fundit për zotën Amata, meqense me të drejtë tha që pasa sociale nuk futet në çështjet e drejtësisë. Një sistem përbëhet nga parimet. Nëse miratohet harta gjyqësore, bie parimi i aksesit në drejtësi dhe ndoshta shkohet edhe drejt drejtësisë online, siç e kanë thënë edhe disa kolegët tuaj gjatë javës që kemi pasur të ftuar. Bie drejtësia apo jo me miratimin e hartës gjyqësore? Në rast se njerëzit nuk do kenë më akses. Drejtësia nuk bie, por çfarë mbetet? Por ju largohet qytetarëve. Dhe se sa do jetë e aftë kjo drejtësia e re në konza pastaj të, edhe pse larg qytetarëve, do të mund t'ju shërbejë. Atëherë drejtësi për kë është? Nëse s'është për qytetarët. Po e kuptoni e nderuar që ju jeni duke folur me një avokat. Dhe nuk mund t'i kërkoni një avokati të mbrojë paqen sociale. Kërkoja në qeverisë. Nuk po flas për paqen sociale, po flas për drejtësinë dhe parimet që mbajnë një sistem. Bie një parim, çfarë ndodh me sistemin? Nuk bie parimi në këtë rast. Sistemi funksionon. Pyetja është, a do mundet sistemi i ri t'ju shërbejë qytetarëve apo jo? Për ne nuk do mundet. Pastaj, a do bjerë sistemi apo jo? Do ta shikojmë pas 5 viteve, qofse këta do realizojnë këtë hartë gjyqësore, do të fusin shumë çaj. Katrahurt madhe. Goxha, një koment të fundit me po ose jo, sigurisht dora e Sorosit është goxha e rënd. Do të funksionojë plani i tyre i radhës? Unë më thoja me këshu dhomë avokatie si kemi ne, që e kemi së tush të keqen brënda, së nga ka fajnë armiku. E qartë. Sepse ne kemi të keqen brënda. Dhomë avokatisë është e përfshirë në projektin e Sorosit, reformës drejtësi, po është e përfshirë edhe në marrëdhënie me Jusajtin dhe ka frikë shprehet se mos i prishet qefi Jusajtit, por unë më thoja që ditë e premë të sot që ne jemi këtu sot, do të kishte qenë dita ideale, që dhomë avokatis, po ta kishe pas të vërtet me bë avokatit dhe jo me bë sikur po bë avokatin, do të ishte mbledh gjithë Shqipëria në protest para kryeministrisë sot, jo para KLG-s, para kryeministrisë, sepse reformën e shkruan Ministria e Drejtësisë dhe KLG-ja e miraton. Dhe mos harrojmë që kjo është bërë në të dyja rastet bashkëpunim me Fondacionin Soros. Ne duhet ishim këtu në sot Tiranë, të gjithë rrethet, gjithë avokatë rrethëve, për të bërë bukë në gojës tyre dhe aty mund t'i thuash dhe qytetarve. Por mos harroni që këta kanal që trajtohet si një çështje e vogël, ka një bojkot. Ne duhet ishim protestor e protest. Sa avokat ka Shqipëria, sa ka dhoma avokatis? Po ka mira, more. Duhet ishim të gjithë rrugë sot, të gjithë para kryeministrisë, dhe të akuzonim kryeministrin, të akuzonim Sorosin, të akuzonim Jusajtin, që t'i bëjmë presion, t'i aurristim koston, që ata kur t'a marrë vendimi, thoi prisin e ngritë gjithë avokatë e Shqipërisë, dhe për akuzon që reforma s'pas ka pas qëllim me ju furë shërbim qytetarve, reforma nuk pas ka qëllim me vendosë drejtësi, reforma pas ka qëllim me shkatru Shqipërin, me shpopullu Shqipërin, dhe me zhbo sistemin e drejtësis dhe parimit e drejtësis Shqipërin. Publiku nuk është se po ndimon shumë në këtë rast, gjithsesi e zoti Amata i ka të drejtë, domethënë ju nuk mund të lieni vetëm. Po edhe nëse ngelni do të jetë thjesht një ditë tjetër në Shqipëri. Ju faleminderit, ju përshëndesim. Faleminderit shumë, ditë punë të mbarë të dy. Faleminderit shumë. Ndërkohë miqtë dashur, përshëndetemi me Dorin më njëherë. Faleminderit Flavia, ju mos u largoni sepse pas pak është Calling Flavia.